Në qendër të tubimit të opozitës dhe simpatizantëve të saj ishte deputeti Albin Kurti, pasi ai nuk u paraqit kohëve të fundit në publik për shkak të masës së arrestit shtëpiak. Fillimisht në ekran u shfaq një dokumentar i shkurtër me qëndrimet e qeverisë lidhur me marrëveshjet me Serbinë e Malinisë, i cili nxiti masën të reagojë në mënyra të ndryshme. Mos protesta është pasur opozita nuk e ka për krahin, sepse gjitha tubimet që se pa fuqi, u tha se po fillon një frymë e re një Kosove të lirë dhe të dinjitetshme dhe se protestat si ajo e 9 janarit madje me numër edhe më të madh do të vazhdojnë deri në dorëheqjen e qeveritarëve, por pasaktësuar se kur do të jetë protesta e radhës. Po fillon një erë e re në Kosovë. Dhe kjo frymë e re në Kosovë i tekalon kornizat tona partijake. Është frymë e një Kosove të re, një Kosove të lirë e të dinjitetshme. Dhe për këtë Kosovë të lirë, të dinjitetshme, ka vend dhe obligim çdo qytetar në Republikës Kosovës, pa dalë bindjeve të tyre partijake. Shi për këtë, protesta në nga janarit edhe dhe mesazhin më të mirë. Koha e mashtruesve ka përfunduar. Ne duhet të sigurojmë se në Kosovë ka një moment i ri i ndryshimit. Kosova duhet të respektohet. Ne duhet të vazhdojmë me të njëjtin intensitet të rezistencës dhe të kundërshtimit. Sepse Isa Mustafa Hashim Thashi po vazhdojnë me të njëjtin intensitet të rënimit e të falimentimit të Republikës. Ata po vazhdojnë të atjekin të armën këti popullit Republikës, ndërko që si kundër përgjigjet a kësaj, vazhdojnë të ofendojnë këtë popull publikisht. Ka Shqici e quajti shtetin e Kosovës ISIS, Thashi i quajti qytetarët protestues kolektivisht si terroristë ISIS-it. Lideri i AK-s, Ramush Radina, ju shpreh se koalicioni qeverisës PDK-LDK kishin armiqësuar qytetarët deri në vëllavrasje, ndërsa tash po qeverisin bashk, por si pas ti kauza opozitës për tërheqin e krerve të këtyre dy partive s'do të ndalet. Udhëheqësit e Kosovës të tashëm, vendimarrësit institucionale, personi e kanë gjithë popullin deri në vëllavrasje, në emër të disa vlerave, të cilat ata kanë menduar se vetëm ata i posedojnë, i trashëgojnë dhe kanë drejtë me udhjen tonë. Sot jënë bashkë, pa pikë ftyre, i në përkëmbin ato vlera me cilat e kanë armiqësu qytetarin, shkelin mbi to. Ne edhe mund të jemi ndryshëm, edhe mund të kemi ndryshime brendaneshme, por vërtet, kauzën tonë jemi bashkë, do t'i hek dilema që kështë. Në këtë tubim të opozitës imbajtur në Palatin e Rinis në Prishtinë, morën pjesë edhe deputetet e opozitës të cilët tash mbrojnë në liri, ndërsa u pa dhe Gjelal Sveçla, të cilin ditë më parë, policia nuk arriti ta sjellë në gjykatë për rastin e rrotullimit të veturave të Euleksit.